Lufta e Kosovës për liri ka patur personazhe të njohura dhe të panjohura. Personazhe të cilat ishin që përpara luftës, por edhe të tjerë që i krijoi ilegaliteti, përballja në fush betejë apo situata të cilat nuk mund të parashikohen. Personazhi i këtij episodi ka rënë në fush betejë. Ai nuk ka asgjë enigmatike në mënyrën se si është vrarë. Kemi vendosur t'ju njohim me njeriu që ishte ndër themeluesit e UÇK-s, kur kjo e fundit nuk kishte as emër. Ai është në mënyrë absolute një ndër yjet e saj që nuk do të shuhen kurrë. Luan Haradinaj ishte ndër të parët që kuptoi nevojën e përballjes së armatosur me pushtuesin serb. Shpërbërja e Jugosllavisë u bëri të qartë shqiptarëve, se momenti për të marrë në dorë fatet e tyre kishte ardhur. Nëse nuk nxitonin, ky moment mund të mos vinte më sërish. Për të organizuar një rezistencë të armatosur duheshin shumë gjëra, por në radhë të parë, njerëz me zemër. Luan Haradinaj fillimisht është nepi im, djali i motrës sime. Kena rritur së bashku. Në vitet 89-90, gjithë shqiptarët kënaj kufirit Shqipëris me ndonin një organizim pak më ndryshi për të ndarë nga Jugosllavia. Në atë ku edhe shtetet tjera të këti bloki kësaj federate me ndonin një gjatë të tjilë si Slovenia, Kroacia, Bosnia, po ashtu edhe shqiptarët në Kosovë me ndonin një gjatë të tjilë. Në vitin 1991-1992, ne gradualisht po mendonim një organizim cili do që është me i afërt, me i lehtë për të shkëputur nga Jugosllavia. Fillimi i luftës në Sloveni, Kroaci dhe Bosnia në bonit të mendojmë pak më ndryshe. Luani ishte njëri nga figurat protagonistët kryesor të një rezistencë të armatosur dhe grupi i parë që u formuan në Dugazin si grupi ushtrisë lehtëtare të Kosovës ishte edhe Luani në grupin e parë. Në atë grup isha edhe unë po ashtu, kisha fatin me konë bashkëftar, bashkulltar deri në kohën e Ramis së tij. Luani është djali i tretë i Hilmish edhe Rukesh, pra nanës edhe babes. I pari me mosh pra në Teras Jamon, i dyti ishte Shkëndzeni tash dëshmor, heroi i Kosovës. I treti Luani, po ashtu dëshmor, heroi i Kosovës. Pastaj Dauti, që mori një bardh shumë shtjet luftës. Enveri, që po ashtu mori plak të rona gjatë luftës. E vazhdojnë Frashi, e Vetoni, kështu me radhë. Po ashtu motra ishte Mema, pjesë e luftës. U gjendëm gjithë familja në luftë, pra prind, gjithë fëmijët. Gruja e Shkëndzenit Suzana me fëmijët vegjël, po dhe kushërit Rashimi me fëmijët e vet Bujari. Ndodhi pra, nuk mbet askush hima që është dëshmor, pra në rastisje me qenë gjithë në luftë. Personalisht nuk e kam njohur Luan Haradinajin, e kemi qartë. Sepse ai vepronte në Shqipëri, unë në atë kohë, unë e kisha pak a shumë të vështirë të vijë në Shqipëri, por jam njohur me pjesëtarët e tjerë, jam njohur me Ramushin, që është një figurë e jashtëzakonshme në luftë, figurë e jashtëzakonshme. Unë e kam thënë edhe herë tjera, Ramush Haradinaj është nga ato burra që kur dash prej tij, mos e kthe kokën mbrapa, se nuk të pret kur në pesë, është figurë, mund t'a them me bindje që pas jasharve t'u rrethuan Haradinaj në Gvozan dhe po të mos qëndronin ato, lufta do kishte vështirë tulla. Ai hapi pastaj edhe korridorin. Luan Haradinaj kishte bashkuftar disa nga figurat më të mëdha të luftës, që sot gëzojnë statusin e heroit në Kosovë. Disa u vranë shumë herët, madje shumë më parë se sa UÇK-ja të shfaqej si formacion luftarak i organizuar. Shpesh të spionuar e të zënë në prita, por gjithmonë duke luftuar me armë në dorë. Armë të cilat siguroheshin me mjaft vështirësi nga një student i Institutit të Fizkulturës në Tiranë dhe futeshin ilegalisht në territorin e Jugosllavisë. Pas natën në itës ashtu, e lojnë tjera bara ma e ranë, me mbaj gjallë egzistencën e krejt asaj që u kryoke për UÇK-n, pra me mbaj gjallë bazën tonë shpari në familje, pashtaj baza tjera të bashkëluftarëve, po që ishin ende ilegale,
Po e vetëm kaq, me mbajt edhe koordinimin edhe furnizimin me armatim. E një pjesë aktivitetit ti është zhvillu në Shqipëri dhe prej Shqipërie, po një pjesë e rëndësishme në Kosovë. E, pra, flasim për një luftar të hershëm, të partë, ndër të partë, shqiptar, e të brezit u që kësh. Edhe po ashtu për një kolegë të zotin, në kodet të që kësh, që kesh fitu beshimin e themeltarve të që kësh, pra themelushve, e, ai beshim edhe ai realiti e ngritja të edhe në antarë të tërshëm shtabit qëndrorë, pa ende pa kalu në organizime strukturore ushtarake se shtabit qëndrorë që kështë dikur u transformu në shtab përgjithshëm. Pra Luani ishte, po e them ashtu, njëri nga themelusht dhe njëri nga baqit gjallë të luftës edhe të UÇK-s dhe në ramin e ti. Ramja ishte mjaft e hershme se ai ram me 6 maj 97, po bëhet fjalë për një periudhë kohore, dikun 6 vjet, besoj, të angazhimit ti. Ndërmosh Radimaj, që ishte pjesë organizime në përëndim, ndërgon vëllajnë tim Nazmin dhe thëtë që ajnë të interesuar të bashkan gjitin i këti organizime dhe do të ju sjelim armatimit e nevojshme. Përpasusit të fshatit e pranum, u formuli njësit, armët erdhen, net njësisht ishte dhe Luani. Dhe gradualisht fillun zhvillimet, organizimet, krijimi i celulave të reja, po njëkohësisht mendoj edhe për logistikën që do të furnizohen sepse ishte e vështirë me sjell armë nga Zvicra, nga Gjermania, do të thotë mija kilometra dhe ndër ato ishte edhe opsioni në Shqipëri. Gradualisht me punt me sulmet e kohë pasoshme në prestacionet policore që kanë ndodhur në komunën e Deçanit, Luanit fillun ju vështërsu veprimet, sepse po thuj se gati ishte në zbulim e sipër. Dhe në kohë sulta përgjegjësit, ne mendojmë që për një kohë caktuar me Luanit të kalon në Shqipëri, edhe të vazhdojmë me shkollimin ku u regjistru nga Fakultetin në Edukatës Fizike. Njëkohësisht bën baza në për Shqipëri të logistikës, të siguran armatime, të siguran korridore të logistikës nga Shqipëria për Kosovë dhe Anasjellës, as edhe një grup deri në ramin e Luanit. Nuk ka hyrë dhe nuk ka dalë në Shqipëri pos me Luanit, në shoqërim të Luanit. Kjo çështja e studimeve humbin peshë nga momenti i angazhimit më të madh direkt në luftë, pra u la anash ajo pjesë. Jeta e tij u bë shumë e vështirë për shkak se jo vetëm se ai e kishte vetë vullnetin për ta ngritur UÇK-n edhe për ta bërë luftën, sa ishte edhe pjesëmarrës në aksione luftarake në vazhdimësi në Kosovë. Mirë po, pritjet ndaj tij gjithë neve ishin shumë të mahë, pra kërkeshat. Edhe kësisoj ati u bëhe pa mujshme, pra vazhdimi një jetë të quim civile, po u detyru me kalu 100% në angazhimin për krijimin edhe zhvillimin e UÇK-s. Në dukje nuk ka asgjë enigmatike, por është mjaft interesante të dëgjosh nga dëshmitarët e kohës se si ndiqe një itinerar që përshkonte thuajse një diagonale për mes Europës për të hyrë në Shqipëri. Në shtetin Am, ku shqiptarët e Kosovës kishin arritur të vinin, sa po kishte nisur të binte perdja e hekur të komunizmit. Po kujtojmë ishte periuda vjeshtë e vitit 91, që sa po kishin filluar ndryshimet demokratike tek ne, Kosova dije se si ishte në atë periudë, sa po kishte shpallur një pavarësi të quajtur dhe për herë të parë që u njohë nga Shqipëria. Neve kemi qenë pjesë e strukturave të mbrojtjes në Akademinë e Mbrojtjes atëre shkolla e lartë bashkuar e oficerëve. Natyrisht shka dhe sekretit shumë e madhe, po kujtoj fillimisht që në atë periudhë bëhen shumë nota proteste nga ambasada e bashkimit sovjetik në atë kohë dhe Jugoslavisë, që në Shqipëri po përgatiten grupe terroriste për të destabilizuar Jugoslavinë. Ne i dëgjonim informacionet pa ditur që do bëheshin pjesë e lëvizjeve që do ndodhnin atë periudhë. Në atë vjeshtë të 91-shit, në një nga ditët të zakonshme, që shkollim në punë natyrisht në akademi, na kërkojnë
me anë të korierit për të paraqitur në komandën e akademisë dhe marim një porosi duhet të shkojmë me sa detyra speciale për të cilat nuk duhet të ndajmë as një opinion me njëzit e tjirë për shkak të shkallës lartë të sigurisë. Kjo detyrë unë njohëm sepse ishin vetëm me urdhra verbal për shkak të masave të repta të sigurisë e sekretit. Mëtej, unë njohëm me një urdhër të ministrit Teta me dy paragrafe i cili shpjegonte që do të organizohet një stërvitje e shqiptarëve të diasporës. Organizimi do të bëhet dhe monitorimi dhe drejtimi nga Akademia Ushtarake, Shkolla e Lartë e Bashkuar në të kohë, madje edhe me emër komandanti i akademisë qësohet, që të caktoheshin pedagogët më të mirë të akademisë për të realizuar këtë detyrë që ishte ngarkuar. Janë të shumta dëshmitë e një bashkëpunimi të mirë organizuar, të një pushteti që mbyllte sytë dhe urdhëronte që këta luftëtar të mos pengoheshin për të hyrë dhe për të stërvitur në Shqipëri. Palët kishin një marrëveshje, ndoshta të heshtur, por diçka kishin. Them drejtën, te truri kanë qenë gjithë, se vullneti ka qenë i madh i gjithëve, po puna i mbet barë atij e tëra, pra edhe detyrimisht e shumë shkaje logistike sa tërshme ishte bazuar në Luanin, pra ndoshta ato në aspektin ideore, planifikus, kishte edhe kolegë tjerë, por ku ishte në pytje zbatimi, kalimi i kufirit, depërtimi në atë kohë në Kosovë, po Kosovë ishte zonë armike, se ishte zotrume prej forçave serbe, ati mbeti bara kryesore, pesha kryesore. Në Surel ishte një bazë e armatës, që dhe unë gjatë tërë karierës time në Tiranë nuk e dija se ndodhe një gjë tillë, ma dje duhet të ndodhë diçka që të mësojmë diçka tjetër, dhe një ditë të bukur si që u thash, pasi morëm detyrë, në thanë që duhet të paraqitemi në një repart për mes një automjeti që nuk e dinim si ku pëshkone. Po a thejmë shumë sinqerishtë, jo vetëm asë një pjestar tjetër i familjes, apo edhe i katedrës në cilën ne bënim pjesë. Paraqitemi me anë të një gazi në bazën e armatës që ishte një vend shumë delikat dhe shumë i sigurt në pamje të terenit, në mënyrën se si ishte vendosur. Shkojmë atje dhe u ndeshëm ditën e parë të tetorit. Atje ndeshëm me një organizator të pjesës së diasporës, i cili bënte pjesën e infrastrukturës se ku do të akomodoheshin ata që vinin. Ai ishte një repart i bazës me disa ambiente, një kaçe dhe dy kaçe. Një nga këto godinat në katin e parë ishte organizuar që do bëhej menza dhe pritja. Ishin akomoduar disa klasa që do improvizoheshin për si pas programeve mësimore që do bënim. Në katë të dytë ishin një pjesë fjetinave ku do të strehoheshin ata dhe disa godinat të tjera një kaqe. Ma dje në ato godinat, për të qenë tamam për të sjedhë në vëmëndja të kohë që ka qenë, edhe kushtet ishin të tjera të mbjetesës. Pra ishin në dyshe kashte, në kambale të veshë, në veshë të tyre, në uniformë ushtarake do të visheshin ata, me këpucët dhe me pecit që nuk dini se si të lidheshin, sepse i kemi përjetuar ato gjërat. Ardhja e ti, s'pari shënon të një rritje në potencial luftarak, ose në fuqit zjarit, për të gjithë ekzistus në vend që i silte me vete, pra armatim, teknik luftarake, e kjo ngritje në fuqit zjarit, pasta ishte ngjitje edhe për aksione, dhe gjatë kohë sa qëndrante, pra në periudat caktume, shfrytëzoheja ajo kohë për bashkëveprim, pra nga ta që ishin mrenë dhe Luani, për bashkëveprim, po për aksione luftarake, cilat fillun ma intenzive vitin 93 e tutje. Pastaj edhe jo rastësisht, nga shtabi përgjithshëm i Ushtrisë Lirimtare të Kosovës, u emëru edhe në atërin që i drejtorit, si drejtor i logistikës, për krejtu që kemë do të thotë në nivel Kosova. Po, e vrasja Luanit i kanë paraprinja të shumë ultime, shumë aksionet të tjera. Arjon Luani, në atë kohë Ardiani, kështë të sulmur disa herë pasbukin stacionin e Jerzniqit. Jara, sa herë që po thuj se ka hinë në Kosovë dhe ka dalë, spakti edhe në hyrje edhe në dalë i ka kujë edhe një aksion. Do të thotë, hyrjet e grupeve të fuqishme, në gjithdo herë ju ka prinë Luanin.
Viti 1997 në Shqipëri do të ishte një vit kthese për shumë njerëz. Edhe Luan Haradinaj, atëherë student, nuk do të kishte më mendje për të vazhduar shkollën në një vend që po digjej nga flakët e luftës civile. Kishte ardhur koha që të intensifikonte veprimet e tij luftarake. Shkolla mund të priste. Kjo padyshim nuk bëhej pa një koordinim me familjen dhe lëvizjen. Ne dikon në fund vitit 96 e mbrim një nivel të organizimit më të avancum. Pra u kriju edhe një bërtham, ta quaj ashtu, ajo që njihet si shtabi qendror. Edhe në atë kohë, pas Drenicës, si zonë që ishte zonë epicendër, duke gjeni kishte mri një shkallë të mirë të zhvillimit edhe të rritjes celulave të UÇK-s, ne po ashtu kishim edhe përparësi gjeografinë që ishim afër Shqipërisë, dhe kishim ma shumë furnizim, ma shumë fuqi zjarri. Nikosisht zona e Lapit, ose rajoni e Lapit, në atë kohë që i printe Zahir Bajaziti, e kishim rinë një shkallë të mirë të organizimin. Ne në fund janarit në ndodhi një ngjarje mjaft e dhimbshme për UÇK-n. Pra tani flasim fundin 96-s, fillimi 97-s. Kjo ngjarje ishte goditje e rënd për UÇK-n e atëhershme, pra për UÇK-n e janarit 97. Me rast rahe rëkisht Zahir Bajaziti, Hakim Zenullahu dhe Edmond Hoxha, pa rani celul mjaft e fort, po e vetëm celul, themelus të UÇK-s dhe zbatus, komandant Zot, u arrestun, po ashtu njerës mjaft Zot të UÇK-s, si Naiti, Pësim Zovaj e tjerë. Kësisoj, ne erëm të situata që duhet të kthenim gjendjen, po të kthenim gjendjen, të kthejmë moralin, të kthejmë e përsin tonë, edhe ishte përgatit një operacion i madhë, në atë kohë më i madhë dhe reaterë, pra përhyrë në disa komandantëve të shumë në Kosovë. Shkoni kjo 10 që, që thejmë në 10 vetë që unisë të hyrë në Kosovë, në majtë e vitit 97, këto kishin në përcaktimin organizatës të tyra themelore. Pra Ramushi do drejton të zonë e Dugajzinit, Femil dhe Ilas Koda do drejton një zonë e Drenicës, sepse do ishin pjesë krahta të atëm jasharit, nuk shonin për të për komandant, po Femil, për shumë, ishte i pari që kishte gruaj një brigadë shqiptare në Kroaci që kishte luftuar kundër serbëve. E njohura si e famshme brigadë e Gospicit. Edhe ku kishte marrë pjesë edhe Bekim Berisha, këto do të pranuar që kur vra Femil, Kroacia majti 3 ditë zi. Kur vra Bekim Berisha po ashtu si ishin luftar të shquar. E pjesa tjetër do të shkonte në Dhap, se ishte vrarë Zahir Bajaziti bashkë me Ilir Konoshevcin. Pra, fillimi i luftës do e gjente Kosovën më strukturuar në ushtrinë e vetë. Rafet Rama, njëri prej të dëshmitarve kryesor të rënjes së Luan Haradinajt, i cili shpëtoi gjallë me 5 plumba në trup, tregon se koordinimi, logjistika, por dhe çdo hap që ilegalët ndërmerrnin, ishte i mirë menduar dhe i peshuar gjatë. Megjithatë, nuk ishte e thënë që të mos binin në pritje në aksionin e parë. Një aksion jo sulmues, por depërtues për në Kosovë. Me Luan Haradinaj, drejtë me thonë, jemi njoftë, ndoshta dhe ka ndikon 95. Ka funi, por nuk jemi njoftë si shokt një ilegale, por krejt rasisht kemi nejnë në Tiranë edhe e këmë pas një simpati, por nuk e këmë ditë asë kush është. Ma ne nuk këmë ditë kërë gjotë, deri sa kur kemi fillua me ardhë në Kosovë. Në këmë qenë në pjesën lindore të Gjermanisë, ku kemi pas kontakte me Femi Ladrocin, Ramiz Ladrocin, me Ilas Kodrën, me Abedin Regjin, dhe me shumë shok tjerë që kemi pas kontakte dhe pas goditjes të parë që ju dha ushtrisë shlimtare të Kosovës, me arrestimin e Besim Ramës në muaj në shtator të 96-ës dhe goditjes të parë të ushtrisë shlimtare të Kosovës që ju dha qeran dëshmor Zahir Bajaziti, Edmond Hoxha dhe Hakim Zenullahi, atëherë fillum të aktivizohum që mërgata shqiptare
të kthehet dhe t'i bashkangjitet ushtrisë lindore të Kosovës. Pas vrasjes tyre u krijuan shumë pikpyetje. U krijuan disa pikpyetje që duheshin sqaruar. Edhe për këtë arsye Këshilli i Përgjithshëm dhe Drejtoria Politike të QF-s formoi një komision të veçantë. Një komision i veçantë që do hetonte këtë rast edhe në një rast tjetër, vrasjen e Zahirit. Duan Redina është njohur me pseudonimin Ardiani. Ramush është njohur me pseudonimin Smajli. Në ndërim të Xhezaj Ti Smajl Haredina, një ish i burgosur politik, figurë emblematike në zonën e Dugazinit. Edhe ky komision i posaçëm e ka hetuar ngjarjen hap pas hap. Pra, unë në atë kohë kam qenë kryetari i këtij komisioni. Pra, si thosh, njerëzit semeltar në hetimin e kësaj ngjarje. Pra, që nga marrja e vendimit, që nga kur këto djemi propozuan në kryesisë organizatës, në atë kohë kryesisë organizatës e luante rolin e drejtorisë politike, pastaj drejtorisë politike për të hyrë në luftë deri kur janë kthyer nga ngjarja. Më ka marrë telefon Ramizi Ladruci dhe më ka thonë po tre më bëj kështu, zë qështu e kishëm. Thana do të shpejt, do të marëm i vendim me u këthuj në Kosovë si e ki ti mendimin. Thash, unë e thash, i pare që i këthejet, unë do të jam me juve bashkë. Atëhere këmë pyytë, të kush e kush, tha, a ka se të tregoj, thash, tregom ur, thash, Femi Ladruci, nese, baca fej, kemi thonë shtu, Femi u Gjeva, Selim Krasniqi, Abedin Regja, Ilas Kodra, Ramizi, une edhe migja im Gani Rama. Edhe ai ka qenë në Gjermani dhe vendosëm ky grup më këthy prej përëndimin. Kemi kalu ilegal prej Gjermania në Zvicër, kemi takue në disa shokë, që ka qenë Emrë Gjemojli, Shaban Muja, Bilal Sherifi. Po, gjithashtu dhe Ali Hameti se ishëm në shpinë e tina. Dhe atë natë kemi nejtë, sa kemi nejtë, nesër me mëngjes, kemi marrë rrugën me një fugon, edhe na kanë qu deri në barit të Italisë. Ata u mblodhën nga e gjithë Europa, ku ndodheshin të fshehur për t'i shpëtuar pushtuesit serb dhe u nisën në drejtim të kufirit verior të Shqipërisë. Shumë shpejt dy prej tyre që i shoqëronin u ndanë. Grupi më i madh i armatosur vijoi në këmb drejt kufirit. Ai kufi ishte kaluar me 10 herë më parë, veçanërisht nga Luani, që u prindte përpara. Këtë herë nuk do të rezultonte si gjithë të tjerët. Askush nuk e dinte që ata po i prisnin. Madje ata nuk dalluan asgjë dhe gjatë rikonjicionit që bën. Në duke gjithçka ishte e qetë, por në të vërtetë nuk ishte ashtu. Ushtria serbe kishte zënë prit, e sigurt që ata do të vinin. Por ngjarja ka pikpyetjet e saj. Ai aksion nuk mund të dështonte aq lehtësisht. Ata që e kanë hetuar kanë arritur në konkluzionin se shumë faktor kanë ndikuar në dekonspirimin e tij. Aty ka patur një farë shkujdesje në fillim, sepse shumë njerëz e morën vesh se po niset grupi Femi Ladroci, ne duhet ta pranojmë. Në Durrës kur kanë zbritur ato kanë qenë pak a shumë të uniformuar dhe kanë gjallë kurreshtin e njerëzve. Sipas vendimit të organizatës, ato do të takoheshin Durrës me Xhavit Haliti. Dhe Xhavit Haliti në atë kohë ishte i dërguar i organizatës dhe i shtabit përgjithshëm në Tiranë, përfaqësues politik i jonë në Tiranë. Së bashku me një figurë shumë interesante që pak është në Shqipëri dhe pak dihet, profesor Shaban Sinan. Shaban Sinani, akademiku i famshëm, është figura e parë politike në Shqipëri që është bashkuar me LSK. Shtëpia e tij ka qenë bazë ku ne si kryesi ose shtabi përgjithshëm bënim mbledhje, flinim. Në Durrës do takoheshin me Xhavit Halitin, por nuk u takun dot. Pra arsyet në ishte atëherë pak kishte telefonat celular dhe morën rrugën për në Kukës. Në Kukës do kanë fjetur në hotel. Zakonisht në hotele
Bush Kufirit, shërbimi sekret serb, gjithmonë lufta kishte filluar vendosë testeve. Edhe po edhe atje kanë bërë pak fjalë me ato të hotelit. Mungesë pasaporta, që do të vëdëm një pasaporta, ja nisën në gjesë për në Vlanë, ku të kaloshin Kufirit. Në dorës nga ka prit Ramush Haradinaj, edhe Leoni bashkë. Aftu e këm po Leoni që bu ka kujtua që e këm taku edhe diko ka funi i vitit 95. Atë i kemi morë dy apo tri taksi këm harru, kemi shku në Tiranë. Në Tiranë kemi marrë disa armatim cilët ka qenë po në banesën e Leonit. Edhe kemi, po të njëjtën ditë, kemi vazhdu drejt Kuksit. Në Kuks kemi qenë Fehmiu Gjeva, Selimi, Ramizi, une, Ganiu, Ilazi Abedini, Ramushi dhe Leoni 10. Pasaj ka qenë edhe Ali Ahmeti dhe Mruz Gjemali, 12 vetë kemi qenë deri në Kokës. Atë natë kemi flajt në hotel në Kokës. Edhe ju thamë që jemë studenta, si shumë përveç unë që isha pak majri dhe Leoni tjertë kanë qenë, edhe Selimi ka qenë, të tjertë ishin me mosha. Dhe pasaj të nesërmen kemi vazhduhe drejtë Krumës. Në Krumë atë kemi zbrit me ato taksitë, dhe kemi fillua dikon ditës me vazhdu. Që e kishëm armatimin po ato në fshatin Vlahën. Po ishte ditë rrugës të shku e takum një policë shqiptarë. Na po pishëm me qanta me shtu. Tha, po na thotë, ka ja keni mësy pe i tregojmë. Në fakt, kemi dollë për piknik, jo, e po, tha, nëse vazhdojnë këtë drejtim, tham, ju kësha lutë, më shkoni, tha, se deri ofër kanë ardhë forësat serbe me tanë që pashka Kufinit, spedi, jo, dhe. Edhe na kena ndru menin, po, atë ditë që me kalu diku tjetër. Alive dhe Emrushi, po, ata tani i në këthyje, na kemi qenë 10 bashkë. Aty kanë shkuar të kënë Rush Gradica që do i priste që ishte autorizu për të prita për të kalu më ta. A i ka shkuar me vënes pak, e gjithmonë si pas informacione që kemi marrë në atë kohë, ato në atë kohë ishin me prashtim të Luanit, ishin gjithë qa. Pra, informacione disa janë dhënë me shkrim, disa janë të nxizuara, tjere, tjere. A i ka ngullur këmë që të hynë po atë natë. Në atë kohë ka qenë një fest atje në Kufi dhe Kufiri ishte mëdhur, se kishte filluar lufta dhe këto djemë të mendojnë, ta gjithmonë në emër tyre, sepse po të hynin atë natë Kosovë, do eliminoshin gjithë, pra do binin prit. Edhe kanë vendosur që të pushojnë, të lollë kanë qenë, të themi gjërat realisht, për edhim fizike nuk e kishin shumë të aftë për të përballuar të udhëtimit, dhe janë nisur të nesër në mëngjesë. Kur janë nisur të nesër në mëngjes, ato kanë rënë prit. 7 veta jemi shkue me marë armatimin, Fehmin, Gjeven edhe Ganiun, i kemi lonë si për fshatit. Ne e në shkue këna marë armatimin në Vlahën. Atëherë, nga ka përqil, po pronari i shtepis ato ku ishëm një Alush Gradica. Atë natë nga ka përqel deri buz Kufinit. Po ishëm të lodhur edhe atë natë nuk e kemi kalu Kufinin. Nga ka ra me nejtë. Po ditën e 6 majtë, tër ditën në Bjeshkë. Në mramje, para se më arsue, kemi fillu me kërë. Po, ma heret ka dole Ramushi dhe Leoni, kanë veshgu terenin, edhe, dhe më thonë, nuk kanë po asë një levizje. Pa më bashkësirë se ata me siguri në kanë vrejt, po nuk kanë bo levizje forcat sërbë. Këta kanë dole
kanë veshgu, më thamë, ma shumë se një orë, dhe nuk kanë pas një levizje. Para se mu arsue, na kemi filluhe me u futë brenda teritorit Kosovës. Pyrja ishte shfit për ne, paktën për mu ishte ma shumë se shfit se ishte tereni pa një orë, nuk e kësha bëhë në iherë. Luani ishte, ta them ashtu, ai që kishte organizu utimin, sa e dinda atë pjesë terenit, ne zakonisht kemi arë nga pjesë a Shqipër, pra flasim dikun prej qafërushi e Shqipër deri në Kosharë. Kësa i here, Luani kishtë praktiku me arë nga e zona Hasit, dikun me arritë mbi Kuzhnin. Në hyrje, pra ramë pritë forcave shërbe, ku ndodhi një luft, e kuptohet e pa barabartë, përshkak se prit ashtë prit, ai që e merë iniciative një pari e ka e përshin. Po, atu e kalum kufinin, dhe e pom që dhe më dhënë fillum veç në teritorin e Kosovës me u futë. Mund thamë 300-400 metra s'kemi mujt me u futë ma mrena, se veç kemi ronë pritë. Halo, pe a thonë fjallin e tyre ndalë, veç kanë gjujt dhe po plumat e parëm kanë kapë mu. Ishte prit, ushtarake, ishte prit që vetë vetiv e hapja zjarit ndaj nesht ishte befashishme, kuptohet, ne e pritshim se mund në ndohë, se ne hynim në teritor të armikut në atë kohë. Në ato luftime, pra për fatë mirë, pra humbja e vetme, ose po që ishte ma e smushme, ndoshta, ishte rami a Luanit në luft, ishte plagosja e Rafetit, edhe une kisha marrë, po jo plagë serioze, me sa më kujtohet edhe femija ka pas, po ashtu plagë po si përfaqësore, edhe pra po ajo dit, 6 maj në 87, dikun rreth Muzgut, ishte edhe një goditje për UÇK-n, pra pas asaj të Zahirit, Hakifit, Edmondit, sepse humbëm, ta themi ashtu, pasurin, ndoshta matë madhë të kryume nga UÇK-ja, deri në atë kohë, po flasë deri në atë kohë, për furnizim, për mbështetje me fuqi zjarri, po edhe për luftë. Se çfarë orësh kanë kaluar, e kujtojnë sot me shumë emocion dy prej atyre që kanë mbetur gjallë nga ajo betejë përgjakshme. Ata kujtojnë gjithashtu momente mjaft të vështira ku është dashur të marrin vendime domethënëse, por edhe të dhimbshme në aspektin personal. Luani ka qenë i pari duke prij, pastaj kemi qenë rënë. E di që unë kam qenë diku i tretë i katërt se kisha një çantë me predha antitanks. Dhe këta që ishin me mortajan në dorë, ishte Ilazi, Ramizi edhe Abedin Regja. Atu kemi qenë me styrë, kemi qenë që për çdo rast t'ja u afrojën e prevat, plumat e parë si më kanë kapë. Normal që unë e kemi dhënë, më kapi plumi, pastaj më kapi dyti, treti, edhe i katëri, po edhe një plumë tjetë, i pesti, po ato, me që masi që më shku në spitali, ko marrë vesh, po dhe mërën, katër plumat i këmojt me që më kanë kapë në trupë. Më i pari që ka mënu më më dhënë dimin e pari, ka qenë Fehmiu. Ka ardhë më më tërhik, po ishte pozicioni pa mund shumë më tërhik. Atëherë i këmë thonë, tërhiqu se nuk mund është më. Por në atë pozicion, kanë gjujtë, se përdiqën e do më dhënë tash, pozicioni ishë ashtu, kanë gjujtë mas shumë ti. Jo që më gjujshin mu, po pozicionin e kanë gjujtë mas shumë. Dhe normal që gjithë grupi i jonë, kanë shtynë drejtim të ushtrisë, edhe ata kanë fillu pak me i nalë krismat, po nga ona jonë kanë qenë prezente. Masi që u largu femiju prej ato, e ka marrë plume kështu, këtë drejtim. U plagu slet. Edha e ka marrë vesh mese që u ardhë. Kemi shku në krumë. Edhe pastaj ka ardhë
Ramushi me çdo kusht më më tërhik. Edhe normal që mbreshrit prap kanë qenë prezent, po atë pozicion e gjujshë. Dhe u mënu më më tërhik, nuk kam ujtë, ushtë gjujt për mi mu, që ka pranu me marë plumat ato dhe më së të merë mu plume i mu. Edhe këmë thonë, o, beqë shantën, heqma se i kisha të lidhë me, zdi isha muna me jeka, jo? Thash se, ja dalë, ma ka jekë shantën, edhe të lërgu, më thonë, 10-15 metra ma lërgë me jem. Edhe më tha, u, tha më kapi plume dhe më unita shumë keqë, për arsye se të mundu më më dhonë dimu, në ashtë ta që dënjoni e këshumë, po në të momente janë, dhe më dhonë, gjithë shmeria njerëzë është, diku shiko me të uda tjera, po e ka botë pa mund shmen me u mund të rjekë, s'ka mujtë. Edhe ka ardhë, Imrami ka ardhë Ramizi, Ladrovci. U mënu me gjdo kushtë, më më tërhik, thash o Ramiz, se isha shumë ma jafër, më më tha. O Ramiz, thash, tërhequ, thash se nuk më nush, më më dimu ma shumë. Thash, po më su bo marak, thash se i gjallë nuk i bjë ndorë. Kjo ishte aja dhe më dhonë që mos të zbuluhëm të pakten prej neve, cili do që bënd të ndorë, ka qenë ndoshta plumin e funit me rujtë për vetja. Në atë kohë ka qenë mjaftendishme situata e sigurisht mrena në Kosovë për familjet e luftarëve. Ishte shumë rrezik për familjarë tjerë. Nëse Serbia e diktante se kushin ata që janë armishtë të saj, në atë kohë ishin pamëshirëshëm dhe familjarëve po flasë. Edhe ishte ideja që në asë një mënyrë, mos me lanë trupin e bashkëluftarit në duhur të forçave armike, edhe mundësisht mos me leju identifikimin e ti, para se me njëftu familjen. Pra ishte shumë më rëndësi kjo pjesë me që përësi, atër komunikimi ka qenë i vështirë, se nuk ishim komunikimin e sotëm. Pra për me mujtën me informu familjen, në atë kohë më kanë vytë 3-4 ditë mas paku, se s'kishim komunikim direkt telefonik, po u dashke me kërjerë, pra me dikën që kalonë. Kuptohet, ishte edhe ajo ka vazhdu, ajo logik, edhe gjatë gjithë luftës. Shumë rallë ka ndohë që trupi pa jeti bashkëluftarit me mbetë ndurë të forçave armike. Pra ne e kemë pas një kujdes të madhë, që ose të plagumin, ose edhe të dhekurin mos me lonë me tërpru armist. Pra, Luani, duke u tërhjekur, në vit kufinit, Ramizi e thotë, se une në tash ato s'kom qenë, edhe thotë që ka luftua në kamë, ju ishtë rinë, po në kamë. Edhe i ka thotë, birë thotë që je në pozicion të palak mu shumë, edhe atu, dhe më thonë, e ka marrë një plumë, edhe atu ka ndru jetë Luani. Pastaj, une prej venit ku kumë qenë i plagosën, jëmë tërhjek vetën deri në kufeja të ushme, ashtë më ishëm 300-500 metra, saksisht ashtë që më stanë. Edhe kumë shti dy herë, se pas taj veç filloj me ra terri, po ndoshta dhe bënë edhe pak panika, ndoshta dhe që i kësha humë gjakë, filloj pak më mra tensioni edhe këm po vetën që nuk muni rezistoj dotë, atëherë këm pos një automatik shkurpion si armë brezje dhe pushken e gjatë që kisha, atëherë këm këthy ato me ra veti, po u merë një forcë jashtëzakonisht e madhe, por që do t'ja dalë, edhe këmë fillu me më tërhik, atëhere forësat sërbe më nuk kanë gjujtë. Ndoshta, këmë shti edhe dy herë, vishtë pakten me ditë. Edhe, thotë,
i lazi, ta është dëshmur, thotë, e, thotë, e ka vra vetën, thotë, që nuk ju bjenë dorë. Thë mi, thotë, e, thotë, me dy pluma njëri nuk mune vret vetën. Edhe ku më fillune, ku ju ma vytë afer kufirit, Ramizi ka nga dhe më ka kapë. Pesho një automatik, pështetën për një lisje, po du me kapë, Ramizi Lili se e maronë, thash, a jeni gjithë mirë. Tha, e tani, ka ardhë Abedin Regja dhe Migja, Ganiu, më kanë kapë. Tha, thash, a jeni gjithë mirë. Tha, mirë, tha, po, tha, të Luani është bra. Edhe atër, dhe më ka hubë vedia, më ka ratë fekt. Normal që ishte një dhimbje shumë e madhe për mu, që tash une e kalove dhe dole akne, po kur e mora lojmin e hidhur, dhe më ishte eron, ishte eron për mu, po dhe për grupin që ishëm atu, dhe tash filloj organizimi qysh me nabart mu edhe Luanin. Ramushi ka pas një thik me mure, maroj një lese, i thujmë për kështu, për me bartë. Me druj dhe me rrypa, me... Dhe më kanë qitë natë. Po, edhe Pesho Ramushi për dënë me i bledhë do druj të thata, të ishë, ko gjaj pa mundshme me bartë Luanin. Që për dënë, dhe për dënë me... Vendosëm që mësë me morë ku fomen sërbët. Me djekë, thë, jo, ju këmë lutë. Edhe atëherë e ka bartë në shpinë, derin në fshatin Luanin. Më thamë, mi katerorë. Luanin po e ka marë në shpinë, prej qafmolarit, derin në fshatin Luanin. Po ishte fështirë që ne në këthim nuk ishim gwidë, mo. Luanin ishte gwidi me në dërgu dira të Shqipër. Kishim dhe një gëtë vendas, pra një udhes rrugë. Pas taj këthimi ishte kryesisht me hamendje, me orientim gjatë natës. Me gjithat e kemi arrit pra me siel Luanin dhe në Luan, po të njëtën kohë me siel edhe të plagumin të rastrafetin. Plak të qëllit ishin mjaft të rëzikshme, sepse vazhdan të gjakderi ase ishin në kofës, pra në kam, në pjesë asivrëme. Edhe ishte e ndishme pra bartja ti, kemi arrit me i këthyje deri në Vlahën. Pasaj në kanë dimu Vlahjante, në kanë dimu e insionë e tjera, njerëzit mishë bashkëpuntorët edhe për Varoshin, ka qenë Avgjësokoli me djemë që në është gjithë. I vdekuri, Robi absolutisht, po dhe i vdekuri në luft është në një farë forme një trofe për fitimtarin. Qëka do thotë që ata djemë, me atë ideal dhe me atë angazhim, nuk mund t'i lejoni vetës të linin trofe pas. Kështu që elementi parë kjo ishte të marim me vetët të tanët. Elementi dytë shumë i rëndësishëm është fakti që në traditën dhe në kulturën tonë, djekja e gufomës nuk është një rritë. Ndërsa elementi tretë pasaj, në gjitha rrethanat i të përballesh një ditë me familjarët. Edhe aqë më tepër me nënën të ndekë, kështu që si mund t'i drejtohesh nënës me nuk di ku mund të jetë trupi. Të gjithë shokët e grupit, pra të nëndë shokët e grupit, mendojnë se prita ka qenë organizuar. Pra nuk ka qenë një prit e rastësishme. Që ka patur në atë kohë edhe probleme. Shumë, kur do të tynë të grupi femjënët, ka patur shokë që në atë kohë bërë një pjesë në strukturat e tërse që vajten të Akademia Shavi e thanë po vjenë femile drohëci për të dhëtë repushke, për të këthy, mos e prano, edhe Ademi thaj që vëdhëm vdekë e ndonë për femile drohëci. Historia nuk përfundon me kaqë. Me këthimin pas, një tjetër problem do t'u dalë të mbijetuarve të asaj beteje të përgjakshme. Për shkak të vendodhjes në vijën kufitare, të qenit brënda apo jashti, Ramush Haradinaj është i detyruar dhe njëherë të shkoj në sheshin e betejes për të identifikuar qartë me forcat shqiptare se qfar kishtë ndodhur.
Në atë ku, normal që ka ndosh me këthy kufumën e Luanit në Kosovë, po në kodër të asaj ka ndosh me këthy edhe Femin, Gjeven edhe Ramushin. Po fshatartë atu, kanë protestu edhe kanë rrëtheku komisariatin edhe normal që i kanë lirue. Ai konflikti u morë si lufta në Qafmullar, ishte një loj luftën mes dy shteteve, u cilësu si e tilë, në fakt unë kam shku të nesëmen me komisionin e ushtrisë, e të policisë shqiptare, deri në vend betejë prapë, më kanë marrë me detyrim, me shku me bo shpjegimin e asaj që i kanë ndodhë, dhe unë e kam bo me respekt, me ju shqaru, me pa, po kisha edhe një interes që e kërkojsh armën e vlavë, armën e Luanit që i mora armën tjera gjata, po i kishte ra pistoletat të mdejten. E në natë rëmujën e largimin nga vend beteja, jam këthyt neshëmen, po e kishte edhe kërkes me gjashpi autoriteteve shërë bëtëherë, që të deportohemi ne, në asin konkret edhe unë, edhe vlavë, mirë po u sharua jo, me kalimin e kohës, ndodhi aty një mobilizim i Vlahjonëve dhe u sharu që këta janë shqiptarë, nuk kanë hasmeri me shtetin shqiptarë, për janë hasmeri me ushtrinë serbe dhe u sharua. Se mu më kanë bërë gjithë përveç Gjeva, që Gjeva e ka mbajtë misupët e saj, armatimin, mund thamë që kemi qenë përveç aty në prejlave, disa municione, jo se po thuja shumicën armatimet e ka bojta ja prej kufinit e diri në Vlahë. Ne e kemi studiuar, e kemi analizuar shpesh luftën qlirimtare të Kosovës. Dhe një nga elementet që kemi evidentuar, kanë qënë trathtit, spion, ata që bashkëpunonin me forcat serbe. Nuk na është dashur ta themi shpesh këtë, sepse duam pa tjetër që të evidentojmë në mënyrë solidare të gjithat heroizë që ka pasur në luft UÇK-ja. Por, disa prita, disa informacione paraprake që ka pasur ushtria Jugoslave në atë kohë, kanë shtuar dyshimet pse jo janë kthyer në provat mirëfillta. Që edhe brënda radhve të ushtrisë shqirimtare të Kosovës, ne kemi pasur spion, kemi pasur trathar. Ky komision i posatëm që umrit, ka rritu në disa konkluzione. Dhe këto konkluzione janë dhënë në imledhjet veçantë, pastaj të këshillit përgjithshëm të drejtorisë politike dhe të shtabit. Ato kanë qenë atë kohë të unifikuara, dhe është përcaktuar qartë që kjo ka ndodhur. Edhe fakti që asnjëri nuk e kundërshtoi mendimin apo vendimin që mori në atë kohë ky komision i posaçëm, të cilin e drejtoja në atë kohë, e miratoi këtë. No, i fundi që e ka miratuar kështu ishte Ramushi, në atë kohë ku ishte kryeministër, por vrasja e Luanit nuk kaluat me rastësi. Sepse ajo zonë ka qenë një zonë e rrahur nga një ditë. Prandaj kanë hyrë armë. Ato në fillim ishin shumë të lefosur ma që i kishte pritë, sepse edhe i kërkoj para afra nga Gjeseriane, edhe ushqimin si kishte, edhe armatimin si kishte i duhri për të. Por, që të thush, konkluzioni e asaj që po temë, që strukturë është, ashtu si ka patur gabime në organizimin e këti aksioni, sepse ka qenë aksioni rëndësishëm, do hynë 10 uthecë të ushtrisë shqiptare të Kosovës në luftë. Ashtu ka patur edhe gjithmonë dyshimin, për to jo dyshim, që prita nuk ka qenë rastësishme. Kjo ishte historia e Luanit të Kosovës, Luan Haradinaj. Kjo familje nuk mjaftua vetëm me të, por i dhuroi lirisë së vendit plot dëshmor, para, gjatë dhe pas luftës. Më i njohuri i bijve të saj ishte disa herë kryeministri i Kosovës pas luftës, dhe ndër të paktët që u përball me drejtësinë ndërkombëtare në Hagë, nga ku doli i pafajshëm. Ai është modest për atë proces, por bashkëluftëtari i tij, Lahi Ibrahimaj, ka një krahasim për gjykatën e djeshme dhe atë aktuale. Asta një herë nuk e asë edhe një rast që i akuzume ka bojkotu gjykatën.
të gjithë jenë vetë dërzu. Në rastet të ishë Jugoslavisë, gjykatat kanë pritë me ka 70 vite për të kapë. Një të akuzuar, s'po du me thonë një kriminal, po një të akuzuar. Tani e shfidojnë mjaftushëm, pra gjithë atë sakrificë, e shfidojnë, e trazojnë, e ngucin. Mirë po për të kryu e shtetë, ta zhëmë bota kara 200 shtete. Ne me qeftë të tishim pjesë e Shqipërisë, pra e një shteti, po për të kryu një shtetë, ato dhimbjet e lindjesh janë të mahet, fështira, ato armisit nuk ndalen, pra nuk pushojnë. Edhe kuptohet, ne edhe atëherë kemi qenë gatshëm për gjitha sfidat, jemi edhe sot. Pra ta dëshmojmë edhe drejtësinë e luftës, edhe pashërtinë e luftës, po nuk në lkundet besimin, pra mos harrojmë, nuk në lkundet besimin drejtën tonë për të luftu, për të qenë të lirë, drejtën tonë për lirisë, nuk në lkundet besimin, po e sfidojnë. Sa dhe që dikush e qunë i drejt, i pa drejt, është vendim i deputetëve tonë që kanë votu, unë se kanë votu, një mftu prapë në këtë gjykatë në cilësinë e dëshmitarët akuzuar. Nuk e kom bojkotu, kom shku në gjykatë. Kështu që une nuk po du me paragjyku, por jem shumë i bindon sa ta të gjem, ndoshtë do të bujnë 70 vite, por do të dhe sukur një ditë Ramush Haradinaj, sukur një ditë Fatmir Limaj, fitimtar, dhe do të gëzojnë popullin e në mash mëse shumë të bashkëluftarët dhe familjarët e dëshmorëve. Të e në ato dhimbjet e shtetit tri, demokracisë re, pluralizmit tri, e vërtet është se ne ishë Jugoslavi, nuk kemi gëzu, kemi pas njësa liri të caktume, po ekonomike të aqui, po edhe ato liri kanë qenë pjeshme. Ne nëndodhe e që nëndodhe, që është e mirë realisht, edhe liria, po dhe pluralizmi në erë dhe njëjtë në kohë, pra demokracia, shumë parti, shumë pikpamje, shumë... Mendoj që gjitha këto janë pjesë e një procesit pashmangshëm. Pra dhe gabimet janë pjesë e lindjes, pjesë e rritjes një shoqëriet, një shteti. Ne synojmë antarësimin NATO, pra ta që mendojmë që është qëllimi ynë. Edhe jam i bindur që të da realizojmë te, me gjithë këto sfidat, me gjithë këto ngucjet, trazimet që në ndodhin, pra ne nuk do të ndalemi, edhe në luftë, në kanë nëra njerës, kanë pësu, janë plagu, po ata që i kanë bete, kanë vazhdu e misionin, pra edhe në asin tim konkret, ta zhamon e i kuptaj gjitha këto sfida, po nuk e ki dorë nga misioni ynë, me përmbyllë me sukses misionin tonë e Kosova NATO. Luan Haradinaj nuk ishte as 24 vjeç, kur humbi jetën në atë përballje me forcat serbe në kufirin shqiptaro-shqiptar. Ai është sot hero i Kosovës dhe frymëzon dhjetra e qindra fëmijë që çdo vit dëgjojnë për historinë e tij. Vërtet, historinë e bëjmë fitimtarët, por ka edhe histori që nuk zhbëhen dot kurrë. Ajo është historia e heronjve të rënë në luftë. Na ndiqni në episodin e radhës me një tjetër personazh.